talë të liris, Shqiponia krashtruara se ku qenë ka nis. Ngryk dha pushnikut, ndokën shqiptare, të gjithë gizunën pritën armatës barbare. Me tri shkronja parta, të krenaris komtare, i bashkoj ideali, lufta shlirimtare. I bashkoj vullneti, për të fituar lirin, dhe i bashkoj andra, të bën bashkë Shqiprin. Më nën maj, në grup, zëri se shkam ri, ju kërkoni faqë, paqe, ne duam lirin. Dhe nëse vërtet një familje jemi, e jani e na u bashkoni e vetë mos në leni. Ushtari me ushtarin, atë ditë lidhëm besin. Në ditën e liris, cili i gjatë do të mbesim. Leta përqafojmë çdo vllah shqiptar, se vetë të bashkuar mund të mbesim të gjallë. Amanet për vëllezrit, qlirimtarët lanë, duaj një veqat dheun, këtok anën banë. 600 vjetë urejtje, nga armisht i kemi, por kur më të fort, së sa sot nuk jemi. Po 20 vite pas, pse së ndryshoj njërzia, shokun ti mushtar, e mori lakmia. E bashkëftetarin, që ta njës më nje, e harroj betimin që kur, që dikur bashkë kishim ne. E sot, nga njëherë lotës për mundëm e ndalë. Ndoshta, ju për më ndoni që për ndjevish malë. Mua, më shumë djekë zjarit e gjallëve, se sa malë i pashuar për ata që janë ndërvare. Ata, nuk e dhanë jetën sa përsy e faqe, por se cilin nga ne, me jetu në pache. Mos shkeni kur mbi gjakun e njom, se pasha shpirtin e tyre Zot ju dënon. Amanet, mos më hasmu e kur me zveti, bëhon një bashkë si luft o burra shteti. Se po nuk u bët bashkë e me punu me drejtësi, ka me ju malku lufta, mos me egzu këtë pavarësi. Bëhu një bashkë o bura, për hatër dëshmorit, për plak të ushtarit, e për pesë nëntorit. Bëhu një bashkë lider, për djeshtë ushtarit, për lullet dhe din, që lullzojnë pranbarit. Bëhu një bashkë shqiptar, se bashkë në lidhiria, puna, sakrifica dhe gjithë krenaria. Bëhu një bashkë o vlezër, o për gjakun e të parve, rënoft për jetë e matë ushtria qlirimtare.